Do të jemi një tjetër lidhje drejt për drejt në këtë moment, këtë herë për të ndalur tek aktualiteti i politikës në vend. Ermal Hasimi më bashkohet në radar. Hasimi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit për këtë lidhje dhe për të bisedit do të zhvillojmë së bashku. Hasimi, jemi në prag të një proteste dhe të një samiti shumë të rëndësishëm. Të dyja palët vazhdojnë të bëjnë deklarata nga dita në ditë. Rama sot nuk do të ketë një protest, policia nuk je pleje, regulat e bashkimit europiani janë të tila. Berisha sot, unë do të kaloj urën e lanës, po nuk do të përballe me policin, pra jemi një loj kakofonie dhe paqartësie të asaj çfarë do të ndodhë. Në fakt, ka që problematike është njërzit protestojnë ku lidhere të bashkimit europian janë në një kryeqytet si Tirana? Jo, nuk mendoj që është problematike, mendoj që është një shprehje normale e demokracisë. Ajo që do të ishte problematike është pikërisht që të pengoj dikush për të protestuar. Kështu që nuk është një problem. Aty është thjesht për një çështje respektimit të një perimetri të caktuar të sigurisë, që është normale, por nga ana tjetër është kuaj normale që opozita brenda kornizës ligjore dhe brenda kuptohet edhe pozitivitetit që besoj se çdo njeri në Shqipëri ka ndaj bashkimit evropian, do duhet zhvilloj një protest normale, pajësore, si që besoj që do tjetë. E guptoj, këmgullja e Berishës dhe Metës, sepse janë të dy faktikisht në kryet opozitës shqiptare, për ta zhvilluar këtë protest ditën e samitit, çfarë është për ju? Shihni ju një kaos, një motiv të qartë kësaj protesta, nga çfarë është deklaruar deri më tani? Po, në Shqipëri nuk më thonë thjesht përballja me njëri tjetrin, kave të ndryshëm të politikës, por është nevojshme që të futem si katalizator, si spektator, nga njëherë dhe si arbitra ndërkombëtarët. Është një rast shumë i mirë në fakt për opozitën, po them nga pikpamja e opozitës gjithmonë, është një rast shumë i mirë për të patur kamerat e gjithë Evropës këtu, dhe për të bërë me dije opinionin publik të vendeve të Evropës për ato që janë shqetësimet kryesore dhe akuzat kryesore të opozitës ndaj qeverisjes në Shqipëri. E guptoj. Ndërkohë, ky samit në vetveta, çfarë rëndësie merr për vendin tonë, për Shqipërinë? Natyrisht është një rëndësie të jashtëzakonshme, po deri ku na ndihmon përveç pjesës së imazhit? Samiti është i rëndësishëm sepse zhvillohet një ngjarje me rëndësi në Shqipëri, natyrisht. Shqipëria, pra shkoj sa zhvillohet samiti, do të ketë një loj arome normaliteti. Pasaj, për çështjen e asaj që do të jetë impakti vetë samitit, do të shohim pasaj në përfundim të punimeve të ti. Pavarësisht se mund të parashikohet deri në farë masë se në përgjithësi do shkohet në të njëjtin drejtim të inkurajimit të ecjes në rrugën e integrimit, por ndoshta pa ndonjë një vendim spektakolar. Po merë Shqipëria në fakt, si pjesë e Balkanit perëndimor, gjithmonë një vëmendje të veçantë në kohët e fundit në aspektin diplomatik, në aspektin ndërkombëtar dhe në atë që lidhet me Brukselin, pa dyshim? Dhe pse në gjykimin tënd në këtë moment? Jo, në fakt nuk më duket që Shqipëria ka një vëmendje të jashtëzakonshme të politikëbërësit evropian. Ne jemi në kuadër të një procesi që është nisur shumë më herët, hapat e tija të parë janë bërë vetë 15 vite me marrëveshjen e asociacionit stabilizimit, 15 vite më parë etj. Kështu që jemi në një lëvizje, një drejtimshë, le të themi, po ecim shumë ngadalë. Unë kam qenë 15 vjeç kur këto protesta kur bërtisnim atëherë dhe e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Njerëzit më kofrisnin ndoshta që Shqipëria të integrohej në Europë mas 6 muajsh, mas një viti. Po t'i thoje dikujt që në 2023-in, për ne do ishte science fiction në të koshën, në 2023-in do t'ishim akoma duke biseduar për negociata. Negociata, për hapje negociata është praktikisht, as negociata me të mamam dohen, atëre, besoj që do t'ishim dekurajuar shumë. E kuptoj. Për ta përmbyllur këtë çështjen e samitit, Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, refuzoi të ishte pjesë e këtij samiti. Sot tha pasaj që do mendohem, se ma ka kërkuar Oliver Varhelyi, kështu që po e mendoj edhe njerë këtë refuzimin tim. Çfarë po luan Vučić në këtë rast? Si e sheh? Nuk e di, jam i sinqert, nuk e kam ndjekur shumë rastin e tij, qëndrimet e tij, por është e qartë që Serbia
luan her pasere në të lloj ujrash, është një shtet që nuk e ka shumë të vështirë që të largohet, që të ftohet, që të bëhet si e mërzitur, si e lodhur, si e zhgënjur, sepse ka një faktor të rëndësishëm nga mbrapa që është si të shkërcenimi i afrimit me Rusinë dhe me Kinën, po sidomos me Rusinë. Ne shqiptarët nuk e kemi këtë, ne shqiptarët edhe nëse i themi Bashkimit Evropian që është shikose Wallnova tash do shkoj ke. Po flas me gjuhë fëmijësh, do shkoj te Rusia, ne s'na beson njerëz sepse dukemi qenë sy që gënjejm, është e qartë që nuk ka asnjë shqiptar, do mund të ketë në një ndoshta. Po ndoshta nga këta veteranët 50 vjeçar të luftës dy botërore, gjë që mund ta duan Rusinë ose Bashkimin Sovjetik, por vështirë që gjenë Shqipëri njerëz se si janë kundër integrimit të Evropës, në Europë, në Bashkimin Evropian. Kështu që Serbia mund ta luajë këtë lloj karte, e tij ka funksionuar vazhdimisht, domethënë ka arritur të marrë shumë më tepër se sa Shqipëria përmes këtij lloji kërcënimi, i cili në fakt është kërcënim që është real, në sensin që ndoshta vetë Vučići nuk do ta donte këtë gjë, do të preferonte integrimin, po është e sigurt që në Serbi një pjesë jo e pa konsiderueshme opinionit publik e qytetarëve, janë relativisht të ftohtë, mos themi skeptik ose deri në nivelin e mosdashjes integrimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Edhe një pyetje të fundit që lidhet me këto çështje. Asimian, ne na u çelën negociatat, u bë kohë që na thonë që kushtet, pra kriteret i kemi plotësuar, pavarësisht se kemi akoma detyra shtëpie për të bërë si të tjera si këto. Dhe përmes këtyre deklaratave pozitive, vinë sa raporte që janë krejtësisht negative, ose miratohen disa rezoluta në Parlamentin Europian, ku ngrihen një serie gjatë problematikash të funksionimit të shtetit shqiptar, të së drejtës medias, të drejtave të njeriut, krimit, korupcionit, e tjera me radhë. Çfarë po ndodh me Unionin, me Bashkimin Europian në këto deklaratat dhe referencat që i jep? Duke sikur ka një ndryshim shumë të madh krahasuar me raportet që ishin më konsistente të disa viteve më parë. Duke sikur kundërshton njëra tjetrën. Jo domosdoshmërisht. U mendoj që një pjesë më të madhe këto lloj luhatje janë luhatje të opinioneve publike të vendeve përkatëse, prandaj opozita synon pikërisht që të ndikojë drejtpërdrejt te opinionet edhe jo tek politikë bërëse. Politikë bërëse dhe dinë se çfarë ndodh në Shqipëri. Çështja është ndikohen votuesit në këto vende, sepse është e sigurt që nëse supozojmë marrim nëse francezët nuk dëshirojnë në masën 70% janë kundër zgjerimit të Bashkimit Evropian me Shqipërinë, Maqedoninë e tjerë, praktikisht nuk ka asnjë lloj shansi që Macroni të pranojë diçka të tillë, pavarësisht se ai vetë supozojmë që do të mund ta donte diçka të tillë. Por pjesa opinionit është e opinionit publik është shumë e rëndësishme, se fundit ndikon në zgjedhjet e tyre të brendshme. Do kështu që këto luhatje janë më tepër luhati të opinionit publik, kurse për sa i përket raporteve, pastaj janë dy gjëra, se është një gjë të zbatosh kriteret, standardet, kërkesat e Bashkimit Evropian në letër, dhe gjë tjetër pastaj në praktikë. Implementosh. Do më avantazhi i qeverisjeve në Shqipëri që nga gjithë këto vite të tranzicionit ka qenë që her pas here Bashkimi Evropian, ndoshta dhe Amerika, kanë bërë një lloj pazari, si thua, kanë mbyllur pak derën demokracisë ose kanë mbyllur syt përpara shkeljeve të demokracisë për hir të stabilitetit. Dhe ky ka qenë avantazhi i qeverisjeve që ndoshta nuk e kanë merituar progresin në kuadrin të integrimit. Do të thënë, ne jemi duke hecur, po mjafton të hapësh lajmet sot, shikosh, ose të shikosh dhe çfarë nuk del nëpër lajme, për kuptuar se në çfarë gjendje është Shqipëria në gjithë aspektet e rëndësishme. Po flasim për demokracinë, sot është duke u shembur një resort i cili i përket një grupi të caktuar mediash etj. Etj. Dhe nuk është rasti i parë, ka raste të tjera. Domethënë janë gjëra që sa herë që ti hap televizorin, lexon gazetat, shikon praktikisht shkelje të standardeve ose probleme të cilat nuk ekzistojnë ose nuk do duhet të ekzistonin në sytë opinionit publik evropian në një vend normal evropian. Ta e kuptoj. Hasimia, vim pak tek ajo betejë e brendshme këtu në Shqipëri përpara zgjedhjeve. Kemi një opozitë që deri diku qartësohet
një pjesë e Partisë Demokratike e Bashkuar tashmë me Partinë e Lirisë, një pjesë tjetër e Partisë Demokratike që thotë do dalim veç pas në zgjedhje, por nuk e dim çfarë do bëjmë, Cale, a të tjerë që edhe thonë kemi një marrëveshje me Berishën, por që pastaj thonë që jo nuk kemi nënshkruar akoma një marrëveshje me Berishën. Dhe të gjithë këta janë përballë mazhorancës socialiste që ndryshe nga opozita, që do duhet të kishtë ndezur motorët normalisht e përgatitjes për zgjedhje, duket në një farë mënyrë sikur mazhoranca i ndezi shumë më herët. Ndërkohë nuk flitet për reformë zgjedhore, siç flitet gjithmonë për para proceseve zgjedhore, nuk flitet më për votimin, numrimin elektronik, që kemi 10 vjet që e gjojmë me të madhe, kushtëzohen reformat e tjera si këto. Çfarë po ndodh me këtë proces? Dhe ky proces gjithsesi mbetet test? Qoftë edhe për integrimin, apo e fjetë mëndjen me çelin e negociatave? Jo, çështja e integrimit është një lloj lëvizje e cila në këto momente është më tepër politike. Më ka domethënie dhe vlerë politike për Shqipërinë, por çështjet e jetës përditshme janë shumë më të rëndësishme për njerëzit. Çështja e integrimit ka qenë shumë e rëndësishme për Shqipërinë përpara se të liberalizoheshin vizat, sepse nga parë ajo që donin shqiptarët ishin që kishin mundësi të punonin. Përmes këtij samiti që po vjen, edhe lëvizjeve të tjera, gjithmonë më tepër do të shikojmë që Bashkimi Evropian në një mënyrë ose një tjetër, të mendoj që kjo është një gjë shumë e mirë për Shqipërinë, do t'i ofrojë Shqipërisë disa nga instrumentat e vet, të cilat do t'i ofronte në fakt ose ja ka ofruar më parë vendeve që kanë qenë stade ose shumë më të avancuara të integrimit ose të integruara tashmë. Bëhet fjalë sidomos për fonde, për projekte të ndryshme zhvillimore etj. Etj. Kështu që ke ky aspekt jemi më mirë, por është janë pasaj gjithë elementet tjera të problematikës. Opozita ka hallet e veta, mendoj që dhe brenda opozitës se cili po teston deri ku mund të shkojë. Zgjedhjet janë zgjedhje lokale, t'japin mundësi për një lloj rezultati caktuar që mund të interpretohet në 100 mënyra, mund të justifikohet edhe rezultati negativ në 100 mënyra, kështu që ka akoma lëvizje. Unë mendoj që gjërat do të stabilizohen pak, ndoshta mbas një muaj, mbas dy muajsh, atëherë kur do të bëhet pashmangshme që të qartësohen gjërat. Sepse në momentin që kjo do të ndodhi, pasaj nuk do të qartësohen thjesht marrëveshjet midis pjesëve të ndryshme të opozitës, kudo që ato ndodhen, por nga ana tjetër do detyrohen edhe vetë militantët e opozitës, mbështetësit e tyre që ta ndajnë mendin një herë mirë dhe të shohin se si mund ta përdorin atë që quhet votë strategjike në një farë mënyrë, por kësaj radhe brenda opozitës. Domethënë ai kalkulimi i thjeshtë që u mund të votoj ndoshta për këtë pjesë të opozitës, për këtë element të opozitës që do të kisha qef votoja, por në fund fundit ta nuk kanë shansë për votuar, kështu që po votoj për atë që prap nuk është qeverisë, është opozitë, por kam më tepër shansë për fituar. Këto kalkulime do të bëhen. Hasimja, sepse kam vetëm pak sekonda tashmë, po dua ta bëj një pyetje të fundit. Normalisht kur partitë mëdha ose partitë tradicionale janë në krizë, është hapësira dhe mundësia më e mirë e lindjes së alternativave të reja. Po si ka mundësi që nuk funksionon kjo në Shqipëri? Alternativat e reja në Shqipëri nuk funksionojnë tani dhe nuk do funksionojnë akoma për një kohë gjatë. Është diçka që është testuar fatkeqësisht. Problemi është që njerëzit janë të kapur në një logjik, në një mentalitet elektoral të caktuar, i cili është qartësisht klientelist në pjesën e vet më të madhe dhe dekurajues pasaj në pjesën tjetër. Nëse një forcë re politike del sot, e para mbi të do të hidhet balt, e dyta do duhet të përballojë një kosto shumë të madhe sulmi nga të gjitha anët. Qartë. Dhe sidomos në fakt siç e tregon rasti për shkak të sfidës më përpara, do duhet të përballoj baltën që vjen nga parë nga vetë opozita, sulmin e vet të cilës i ikën monopoli opozitë ose i rrezikohet monopoli opozitës. Pastaj nga ana tjetër do duhet përballet me një sistem gjigant klientelist, gjithë ata 178 nivela që janë punësuar në shtet, që në një farë mënyrë në këtë gjendje ku jemi, sidomos në kohërat vështira ekonomike, janë të kapur, dashje ose pa dashje, praktikisht me vendin e tyre të punës. Dhe shqiptarët votojnë fund fundit ashtu siç votojnë. Ne nuk jemi moralist si votues.
nuk na bezdis e mira dhe e keqja, e drejta e pa drejta, kalkulimet që bën një pjesë fatkesisht një pjesë e mirë e shqiptarëve, janë kalkulimet që do bëhet në vendin tim punës, këm pëlqen, po ashtu, ashtu, po ky është pjesa pragmatiste, normalisht. Po nuk është diçka që ka të bëjë me moralin, me integritetin, me drejtsinë etj. Etj. Fatkesisht Shqipëria është akoma në një stad jo vajtë të zhvilluar kulturës politike. Nuk funksionojnë gjërat pikërisht për këtë lloj arsye. Në momentin që do të ngjitemi në stad më të lartë, atëherë po presim dhe lindje të suksesshme alternativa. Hasimi, atë falenderoj. Faleminderit për këtë lidhje edhe për ndarjen e këtyre gjykimeve. Faleminderit. Isha me Ermale Hasimin në këtë lidhje të fundit në fakt për radarin mbrëmjen e sotme. Gjithçka do të mund ta gjeni të pasqyruar në faqen tonë të webit abcnews.al, në faqet tona në rrjetet sociale dhe në kanalin ton në YouTube. Dhe bashkë do të takohemi ditën e hënë orën 19:00. Fundjavë të këndshme për të gjithë. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tonë.